dëgjues Radio Travel, jemi në Maj Albinën, ku jemi duke folur për pushimet në camping, gati ku të rinjtë organizohen gjatë periudhës verës dhe nuk preferojnë të shkojnë në për hotele, sepse do shpenzojnë shumë, por preferojnë të shkojnë të flejnë në çadra, një zgjidhje jashtëzakonisht shumë e mirë. Pjesa e madhe, siç e thamë, këtyre campingjeve janë në jug të vendit, e sidomos në zonën e Jalës. E në këtë moment ne jemi në Jalë, në lindje drejt për drejt telefonike me Enet Natën. Enet, përshëndetje. Përshëndetje, Amel. Si kalon? Mirë, por e kemi mendjen tek deti atje ku ti je duke parë në këtë moment, e madhe mendje. Absolutisht, të gjithë e kanë mendjen te deti në këtë kohë. Është një vapë dhe është një kohë aq e mirë, do të paktën këtu, nuk e di në Tiranë, që të gjithë ju shkon mendja, sidomos tani që janë fundjavë, sot është e premte. Është mirë, relativisht mirë, do nuk ka përfunduar akoma. Unë e kam thënë shpesh që shqiptarët gjitha punët i lënë për moment fundit, kështu që edhe këtu të gjithë janë duke punuar, duke sistemuar ato beach baret, strukturat, restorantet, edhe në këtu me campingu nuk është se kemi përfunduar akoma, jemi duke punuar. Është i atil dhe sezoni që fillon në bazë datës një korik, që pak hapsira që të përgatitesh qënë qefshor, ose të marrësh masa qënë qefshor, sepse shpesh ndodhë që pret një muaj të tërë duke pritur që di dikush, dhe ato janë vetëm fundjavë sporadike të qershorit, në 2-3 fundjavë që për shumë veta nuk, ose për shumë si tu është agent të turismit, nuk është janë shumë të favorshme. Po, e keni hapur sezonin e campingut, ka në filluar kërkesat e net, është bërë gati struktura atje? Po, sot jemi të dita e përfundimit, në sot presim grup në pash, diku të 50 student, 33 nga Tirana, cilët ndërim vizitor të partë të sezon. Njemi duke bërë këtë gjërat e fundit me penela duke reguluar, dhe shpesojmë që tjetë një sezon i mbarë për gjithë, tjetë një sezon me lëvizje, ka qënë diçka në dizavantaj, unë e kam të shpesh edhe zjedhjet pare sezonit, ka qënë diçka që kanë lëmë pezull shumë bashki dhe mini bashki, për gjatë breakdate-it. Për shumë, dhe mora vesh që bashkia i Marës kishte filluar punë në situash zyrtare. Dhe kjo ka qënë një dizavantaj për saj përket rutinës, pastrimit, sistemimit, të apsirave publike. Që tashmë kam filluar punë pjesa më e madhe e shpesoj e bashkive që menaxhojnë breakdate-et dhe do kujdesim për plazhet, për pjesën e pastërtisë, do të thonë që është shumë e rëndësishme. Është i pastër në këtë moment që flasim, është i pastër? Është, secili kujdeset për atë pjesën para restorantit apo klubit vetë dhe se thua se vetë menaxhon, do të thonë, qoftë për ta pastruar, qoftë për ta mirëmbajtur. Kampingu kështu po funksionon te pjesa më e madhe e plazheve këtu në jug, qoftë në Jalë, qoftë ndërmi, qoftë në plazhet vogla që bashkia nuk ka shumë logistikë dhe akses për të ndërhyrë dhe për të mbajtë se tu është një nivel të mirë të pastërtisë. Është diçka akoma kështu duke bërë dhe duke mësuar, të paktën për një pjesë të mirë këtë një bizneseve turistike këtë nga jugu. Ed, ku ndodhet saktësisht kampingu që ju po ngrini dhe si mund të gjenë dëgjuesit tanë që duan të pushojnë atje, si quhet ky kamping? Ky kamping që është në i hershme që ka 10 vjetën, që është kampi i Jalit, është si gjografi në mes të plazhit, por është pak i futur në ullishtë dhe është, si tu është, tipike këto ullishtët në brezare, që ne i temi kati parë, kati 2, kati 3, ku janë sistemuar qadrat. është një gjysëm aventurë, është diçka e lirë për të rinjtë, dhe është diçka shumë e favorshme kryesisht për studentët, pasi është situash paket akomodimi bashkë me ushqimin dhe është diçka që i leverdis shumë trinte. Është kampi ndër të parët në Shqipëri, është dhe gjithashtu situash shëshërot në 2 mini kampinqe në Dërni dhe në Porto Palermo. Ka shumë aktivitete brënda, qoftë aktivitete brënda kampi, qoftë organizime ekskursionesh me anije, me këmbë dhe tjerë. Çfarë kam pikërisht pra? Çka aktive. Më konkretisht, mund të themi tarifa sa do paguaj një dëgjues që duke dëgjuar në këtë moment e Radio Travel, sa do paguaj për një natë ose për një javë, duke përfshirë brenda ndoshta edhe vaktet. Sa do paguajmë ta? Sa do ju shkojë një javë pushime për shembull në kampingun e Jalës?
Kuptoj. Këtu është 1000 lekë të reja dita, ku është i përfshirë akomodimi, mëngjesi, darka dhe aktivitetet brenda kampit janë falas. Ping-pongu, karaoke, kinemaja, disa aktivitete lëra që organizojmë ne këtu brenda kampit. Të tjera, të dhënë organizimi i turit me anije, zhytjet që i ofrojmë gjithashtu, ekskursione në Saran dhe tjerë, të gjitha këto janë se tu është jashtë këti çmimi, jashtë këti çmimi të 1000 lekësh të reja në ditë. Dhe logarit janë thjeshtë, do. Një person që do rinë një javë do paguaj 7000 lekë të reja për akomodimin dhe për pjesën e ushqimit. Shumë e lëvizshme për të kaluar një javë. Funksionon shumë mirë me trim, funksionon shumë dhe me grupe. Kjo është diçka ekonomike, është diçka që ka dhe pjesën sociale dhe pjesën aktiviteteve, ka dhe pjesën e plazhit shumë të mirë që Jala ka këtë fat, domethënë që ka një plazh shumë shumë të veçantë. Po çfarë aktivitete të tjera ose më çfarë aktivitete të tjera bën që është edhe zhytja më duket që shikohet edhe deti. Po absolutisht, në zhytja është një gjërat më të veçante që ka kampi Jalit, në që ka kurset e zhytjes, ofron zhytje, si thua, instruksionet shpejta për një zhytje më shumë kurioze për të parë. Është një avantazh edhe i gjirit jali, duke që një gjiri ka një ujë relativisht këtjelët që e lecon shumë edhe për amatorët gjytjen e parë, pasi ka këtjelësi ujë, ka pastërti, ka guba nga të dy anët, kila të bëjnë interesantë gjytjen, ka një faunë të pasur, një ujë teti me pina, me këto gjithmonë, si tu është në mbrojtje dhe duke u reduktuar po vinë, pasi ka probleme dhe me gjyëtinë e jashtëlishme me tyre, po që gjithsesi për një që nuk i ka hyrë shumë në thella kësaj gjyje, është diçka shumë interesante. Qoftë zhytja, qoftë kurioziteti i herës parë që zhytet, është diçka që ka funksionuar prej vitesh dhe është diçka që do vi duke u zhvilluar gjithmonë më shumë, gjithmonë më mirë, sepse dhe kurioziteti prindë nuk është më tani. A dhe shkoj në rrim, plazh, shëlenin, djel, në darkë, do shpryrëmi me një klab, në një gjërë, në ka shumë tri që duan një pushim qik më aktiv, dhe në të mm-hmm. Në si vjetë kemi marrë dhe biciketat nga Tirana, kemi ngritur dhe të një stacion dhe mund të mbaj, me i den që ata që duan të eksplorojnë qoftë drejtim Klivavit, qoftë një qik më lartë, kemi në cik marrë në biciketat dhe të përdorin. Mm-hmm. Njëni shumë për të bërë një kamp me aktivitetet pasirë. Edhe grupet që vinë duan aktivitet, duan shumica grupeve studentore duan një program me aktivitete nga rrona deri dielën që ato 7 ditë që janë këtu, duan kanë një program me ditë për ditë lëvizje, pasi është bërë shumë monoton edhe 30 ditën në shezlon, poshtë çadrës, duke luajtur letra apo tavolë. Don ka shumë që bëhet edhe në skemin që kundra, por në momentin që janë aktiv dhe ka persona që mund të bëjnë aktivitetet, normalisht me një kontribut ekstra, pasi kjo gjë funksionon si duhet me një vetë financim, atëherë që mos i bëjmë. Shumë të një shumë në qefë të gjëra. Kam dëgjuesit që janë duke dëgjuar në këtë moment Radio Travel kanë tre pyetje, po t'i them një nga një. Pyetja e parë është si mund të kontaktohen me ju. Pyetja e dytë është po në tualet kur shkojnë apo në natyrë, edhe a ka çadra familjare apo çadra suite. Janë këto tre pyetje që na kanë ardhur gjatë kësaj lidhje telefonike që jemi duke realizuar. Perfekt. Numri është ai që po flasim ne tani. Numri është do jetë shpejt edhe në përpostera në Tiranë, domethënë është diçka që ne ekspozojmë më shumë nëpër universitete, pasi është si thua një aktivitet që ka ekskluzivitetin e tij studentët, por që mund ta japim dhe në dhonë më tej numrin e telefonit, do është numri i publik edhe në këto rrjetet sociale dhe si mund të gjeni në Facebook, në Facebook aty ku rrinë shumë të rinë, si mund të gjeni në Facebook me çfarë emri? Campingu Jale gjen kollaj. Okej. Okay. Campingu Jale gjen shumë kollaj. Po pyetja Jale Camp është website i zyrtar i kampit. Për sa i përket tualeteve dhe ujërave të xeza, ne kemi në kampet kanë një favor shumë të madh, domethënë një nga gjërat që unë e them gjithmonë. Në mirëpresin një numër të madh njerëzish relativisht, siç është e kampi këtu që mirëpret diku te 200-300 të rinj. Dhe janë shumë më tepër miqësorë se sa një hotel i cili për të mirëpritur 200-300 persona do duhet të zinte një aftësi të madhe në një strukturë të rëndë, o betoni, o diçka shumë e vështirë për të manovruar për te me një plan dhe me një zhvillim qëndrueshëm. Kampi ka të gjitha lehtësia që është
i lëvizshëm. Do me thënë, ne këtë kamp e ndërtojmë nga hiqi dhe në momentin që largohemi, këtu ka vetëm uli, gjethet e ulive për tokë dhe një mjedis shumë, shumë të pastër. Në ujrat janë në gropa septike të cilat në fund të sezonit, ujrat e zeza, në fund të sezonit ne i marrim me shumë kujdes me një boc i cili i ngarkon, dhe i filtron në poseta në qytetet më tafër, ta Vlorë ose Saranë. Që da ty është pasaj belam vetët, por që gjithsesi në këtë kamp grobat janë grobat septike të izoluara që nuk të qojnë ujrat e zeza në det, pasi këtu dhe ujrat janë shumë filtrushëm në nuj dhe shumë matër për dalin det, por i marrin me bot dhe në përmjet këti mekanizmi se tu është kemi gjetur atë paqen tonë në mjedisin. Unë ne këshilloj shpesh dhe praktikisht kampet janë shtuar, sepse janë struktura provizore shumë njësore ndaj mjedisin dhe mjërpresin një numër njësish që vështirë se do i mjërpresin 3-4 hotele bashkë të cilat me vërtej që mund ose shëntojnë pejsajnë që ose nuk janë të organizuar si shtuat, ose mund të kërjojnë pasaj problemet tjera, që ose në unat e zezaj, që ose në mbetje në të rënda. Përsa i përket pjesës ujrave të zeza. Po, sa i përket problem dhe është një pyetje shumë e drejtë. Sa i përket çadrave dashi, çfarë ka pas janë të mëdha, janë të vogla, sa vetë mund rrinë ato, se pse pyetja është kështu, a ka çadra familjare apo çadra suite? Çadrat janë shumë llojshme, duke filluar nga çadra për një person, 2, 3, 4, ndonjë çadra familjare se thuash me 2 dhoma, që për njerëzit që kanë idenë çadrave janë ato çadrat që kanë si të është qik më apësirën, qik më lartësi dhe janë nga të dyja anët të mirë organizuar. Në nëmë të janë qadra familjari që mbajnë 4-5 persona dhe kanë apësirë për gdojnë edhe gjëra tjera shtesën. Në të që nga veshjet, që nga pajisjet e kampingu dhe në tavolina, gjëra kësaj natyre. Në qadrat janë shumë dojshme dhe ka gudja se të është frekventim dhe nga familjarët, sepse është diçka edhe ekonomike, në ratë parë është diçka edhe shumë e mirë për brezin e ri që të edukohen në të shpirë në aventurës, në të shpirë në kampingut, sepse ne, se të është, në është dashër të edukojmë, në të pakën brezin e ri, të rinë shqiptarë, në është dashër të edukojmë në 2000-shin, në kulturën e kampingut. Pikrisht e net hapur aventura, nuk ka qenë shumë të hapur ky shpirt i të fjeturit poshtëmbë. Për këtë e net dua të bëj një pyetje të fundit për këtë, çfarë ftese do të bësh të gjithë të rinjve që janë duke dëgjuar në këtë moment e Radio Travel për të bërë pushimet e tyre aktive në kampingje edhe jo të rinë të shullëre në shezlongje? Një pushim aktiv ju kërkon baterit për gjithë dimrin, për gjithë ditën që ju t'jeni energjik në punë. Në pushimet e organizuara me aktivitete janë pushimet më të mira sot kudo në botë, cilat karikojnë edhe energji, edhe në pak sportivitet brenda secilit dhe t'japin mundësi pafund që të tregosh aventurat e verës për gjatë dimrit. Okej, okay, të falenderoj për të lidhje të drejtë për drejtë që bëre nga Jara. Falenderoj unë të shumë falenderit dhe urimet më të mira për emisionin. Punë të mbarë. Falenderit. Mirëpafshim, së shpejti. Ja, për dëgjues Radio Travel, kjo është edhe oferta e kampingut në zonën e Jalës, një nga kampingjet më të dhjetra atje, mund të shkoni të pushoni në natyrë, duke paguar vetëm 10.000 lekë në ditë me të dyja vaktet e kryesore, darkën edhe mëngjesin. Për 70.000 lekë mund të kaloni një javë të papame, siç e thon trinjtë e Tiranës. Pa argjuar shumë, se për shembull në rast se do shkoni në hotele do argjoni jashtëzakonisht shumë, por rast se keni këtë shpirtin e aventurës, se doni të mos shpenzoni shumë, atëherë keni kampingun. Ne pak më vonë do të shkojmë edhe në Qeparo, atje ku ndodhet një tjetër kampingu i rinis për të mësuar se si janë tarifat atje dhe çfarë mund të bëjmë tjetër përveç se të flem edhe të bëjmë plazh.